Mirëmbrëma. Sot është 20 shkurt. Si sot 35 vjet më parë, shqiptarët përmbysën shtatoren e diktatorit Enver Hoxha në sheshin Skënderbej. Një akt simbolik, po që pati një rëndësi shumë të madhe sepse u dha kurajo njerëzve, u dha shumicës shqiptarëve të drejtën të besonin se tashmë komunizmi kishte vdekur dhe nuk mund të ringjallej, mbetej thjesht të varrosej në zgjedhjet që do të vinin më pas. E vërteta është se zgjedhjet vonuan një vit që të jepnin një rezultat, sepse në zgjedhjet e para fitoi Partia e Punës të vitit 91 dhe vetëm në 22 mars 92 përfundimisht komunistët ranë nga pushteti. Kanë kaluar pra 35 vjet nga shembja e shtatores së diktatorit. Sa është Shqipëria sot, një vend demokratik larg përvojës së diktaturës komuniste? Sa afër apo sa larg është ëndra europiane? Askush nuk e ka harruar që studentët në sheshin që sot quhet Demokracia në qytetin Studenti, dy parullat kryesore i kishin e duam Shqipërinë si Amerika dhe e duam Shqipërinë si e gjithë Europa. Ky dualizëm duket se vazhdon ende, ka ende shqiptarë që janë të lëkundur nëse duhet jetë Amerika busulla, modeli ynë, apo duhet jetë Europa nënkupto BE-ja. Për këtë kam thirrur sot dy bashkëmoshatarë të mi, mund t'i quaj, janë pothuajse një gjenerat me ta, të dy aktivistë që e kanë përjetuar 20 shkurt 1991 dhe janë ende sot të angazhuar në përkauza civile. Me ta dua të diskutoj pikërisht atë që sapo thash, pra, sa larg apo afër ëndrës europiane apo amerikane jemi. Dy aktivistët quhen Andi Tepelena, të cilin e kam në studio. Mirëmbrëma. Faleminderit qertë. Ndërsa të dytin e kemi me lidhje me video nga distanca, është Ilir Aliaj. Mirëmbrëma Ilir. Mirëmbrëma, faleminderit edhe kënaqësi. Atëherë, po e filloj me ty, me që ti e për herë të parë në këtë studio, qoftë edhe virtualisht nga distanca. Shkurt, sa larg apo afër ëndrës europiane apo amerikane jemi sot? Më lejohet pak që ta zgjas përgjigjen edhe me pak histori. Unë kam qenë student në dhjetor edhe në shkurt, nuk kam qenë nga ato flamurtarët e parë, jo se kisha frikë, po kisha një parandjej jo shumë të mirë në fakt, dhe gjithmonë mendoja që do na bëjnë puçin. Pra, sigurimi i shtetit që ne tre kujtojmë shumë mirë se çfarë ka qenë, do ketë organizuar ndonjë gjë nga brenda. Dhe me keqardhje pohoj që po, ka qenë e vërtet ajo parandjej që unë kam pas, jo se, të them edhe një herë, jo se unë jam burr i mençur, por një parandjej më pushtoi në ato momente. Unë kam qenë në demonstratën e parë që kanë bërë studentat me datën 8 dhjetor, që kemi dalë në aty ku sot është ambasada amerikane, në atë kohë ka qenë ambasada italiane, dhe mes asaj dhe rezidencës së ambasadorit italian të sotëm, që ka qenë muzeu Lenin Stalin. I Stalinit dhe i Leninit. Dhe e kujtoj që erdhen policia një herë, pastaj erdhen ato që në atë kohë u njihnin reparti 326 ose sampistat, nëse ju kujtohet. Po, patjetër mua po. Shpresojmë ta kujtojmë prezeri. Qëndruam aty për 2 orë ose më shumë diçka. Ishim shumë pak. Megjithatë ishim të bindur që po bënim diçka të mirë. Sot 35-6 vjet mbrapa, me keqardhje, mund të them që sigurimi i shtetit ja ka dalë. Pse e thua këtë që sigurimi i shtetit ja ka dalë? Po sepse sot shiko, kush vazhdon të jetë në politikë, kush drejton Shqipërinë, ne kemi disa njerëz që kanë qenë që në vitin 68 kanë pranuar vetë që janë antarësuar në Partinë Komuniste Shqiptare, vazhdojnë dhe sot të jenë në funksione të larta të politikës shqiptare. Kemi një kryeministër që kush është ky që është antarësuar në vitin 68, mëse unë vitin 68 kam lindur. Po e ka pranuar vetë, Sali Berisha e ka pranuar vetë. Po mirë, ka qenë i gënjur.
Mirë. S'ka qenë i bindur. Kemi një kryeministër që ne e kujtojmë shumë mirë që vajzat e djemtë shqiptar u vrisnin në kufit e Shqipërisë për t'u arratisur nga Shqipëria, ai dilte dhe bënte ekspozita në Korfuz në 88-ën, po flas për 88-ën, kur Shqipëria ishte jashtëzakonisht e mbyllur. Ekspozita e Ramës në Korfuz, nëse ka ndodhur në dhjetor 90. Jo, ka qenë, unë e kam lexuar nga ai, në 88-ën ka qenë për vizitë dhe ka hapur ekspozitë në Korfuz. Dhe jo i dashur, në 88-ën mund të ketë shkuar për të takuar kushërinj, por për ekspozitë ka ikur sipas tij të nesërmen e fillimit protestave. Protesta juaj e parë që ti u referove është e datës 8 dhjetor, mbrëmje, pas orës 10 të natës. Po. Në orën 10 të natës ka mbaruar e famshmja përshpirtje për John Lennonin në Institutin e Lartë të Arteve, si quhej atëherë. Po. Ku Edi Rama dhe Blendi Gonxhe dhe ca të tjerë kanë qenë aty, edhe një që u bë më vonë deputet, një farë Dashamir Peza. Dhe janë larguar në orën 10 sepse mbaroi përshpirtja. Edi Rama për në shtëpi dhe eventualisht për në Korfuz të nesërmen, ndërsa Blendi Gonxhe për në qytetin Studenti. Pra Edi Rama kur është nisur për në Korfuz, në një intervistë të tij, që kishin filluar protestat. Në një intervistë të tij, ai ka qenë në 88-ën ka qenë në Greqi. Tash nofta po ka qenë për vizitë familjare. Apo për ekspozitë, po e rëndësishme është që në 88-ën ne e kujtojmë shumë mirë se si ka qenë situata në Shqipëri. E thash, në qytetin tim të origjinës në Shkodër parakalonin viktimat që vrisnin në kufi dhe i nxirrnin në qytet të vrarët për të trembur popullatën. Pra, dhe me qenë se përmende një emër aty dhe du të kujtoj një moment kur ka ardhur për herë të parë ky që sot është lideri i opozitës në qytetin Studenti, Blendi Gonxhe, ne ishim mbledh aty tek sheshi Demokracia. Dhe Blendi Gonxhe ishte si moderator aty tek ai si balkon që është sipër, pak më sipër se sa sheshi. Po. Te shkallët. Kanë qenë mencat tona diku. Eksakt, rruga për të menca, po. Po, edhe na tha që erdhi, tha filani. Dhe ne gjithë duar trokitëm sepse mendonim që do jetë është një shenjë mirë. Në atë kohë ky personazh i kishte shkruar disa artikuj në gazeta, në mediat shqiptare, dhe ai tha një tok fjalësh Blendi Gonxhe. Po t'jem si ju, tha, ne duhet ta ulorasim dhe ta nxjerrim jashtë se ky na thotë që të kthehemi në mësim. E tha vetë Berisha, ne e dëgjuam vetë, nuk e dëgjuam nga goja e Blendit. Jo, dakord, po. Berisha tha ulin i dy gishtat, presidenti është me ne, Ramizalia. Po. Mos harroni Kosovën, ktheuni në mësim, po. Ne ishim aty, s'ka ishte nevojë na e thoshte Blendi. Jo, dakord, po ai e bëri prezantimin të tillë. Jo se nuk po, pra kjo është situata dhe kjo është situata që kemi ne sot, kur në gjithë botën janë ndryshuar gjithë kjo që po thua është data 10 dhjetor. Ardhja e parë e Berishës është data 10 dhjetor. Po. Jo, më fal, 11. Ka qenë e martë. Tashi nofta se kanë kalu disa vite. E martë sepse të dielën pati një tentativë për protest në sheshin Skënderbej në orën 7 mbrëmjes që dështoi. Po. Për mungesë pjesëmarrje dhe guximi. Ju konviktorët keni bërë një protest të dytë dielën paradite, që ka qenë data 9 dhjetor, me 10 ka filluar greva që u braktis mësimi nga të gjithë shkollat e larta, dhe me 11 ka qenë data e dytë që eventualisht krijoi edhe komisioni studentor që të shkonte te Ramizalia. Fix. Dhe po kthejmë edhe një herë, me keqardhje them që mirë, do më shtjellosh më vonë. Do më shtjellosh më vonë, se nuk më shtjellove. Po pyes edhe Andi Tepelenën. Shkurt, ëndra amerikane apo ëndra europiane, dhe sa afër apo larg jemi pas 35 vjetësh. Po, unë emigrova që në 90, me hikin në ambasadë, emigrova në Itali, normalisht jam afër Europës si shpirtërisht dhe kulturalisht, më thënë, për mu, mbetës të mos Italia, pikë. Pra, rezonanca në shpirtin tënd ishte duam Shqipërinë si gjithë Europa, jo duam Shqipërinë si Amerika. Si gjithë Europa, në aspektin kulturor. Në basë në aspektin politike, Amerika mund të ishte një sistem më demokratik, më
i përsosur, nuk jam gjendje ta them. Jo, në rregull, dakor. Por Europa është më pranë meje, domethënë. Jo, po kam thirrur edhe unë në shesh e duam Shqipërinë se gjithë Europa. Po nuk ndjeja asnjë turp për të gjë. Se 5 milion për Europën ishte tjetër nga kjo që sot. Shikonim rajin, shikonim televizionin. Dhe Europa nuk ishte kjo që sot. Po ndoshta flasim më vonë për këtë. Po, diskutim. Po shkurt për fillim, pas 35 vjetësh, sa afër apo sa larg jemi? Europës? Vazhdojmë të mbetemi një, siç e thotë dhe Konica, një kopsht i egër, diçka e tillë, pra në periferitë të Europës, domethënë. Realitet periferik kulturor. Pra sado jemi përpjekur përmes shqiptarëve që kanë emigruar dhe janë integruar shumë mirë në shoqëritë europiane, si vend për mua mbetemi akoma një vend që ka nevojë të rritet dhe është rritur shumë ngadalë. Domethënë ka pasur një ngadalësim në reformat dhe pse janë bërë të gabura në shumë drejtime, sidomos reformat politike. Shoh akoma një shoqëri jo e çliruar nga maktet e së kaluarës, pra këtu akoma nuk ka ndodhur një katharsis. Flitet akoma për rënë e bustash, për simbolika të shtypura e tjerë, por shoh që ky i ashtu quajtur dekomunistizim akoma nuk ka ndodhur. Pra një shoqëri që jeton akoma me frikën, nuk është një shoqëri e lirë. Kjo ndjet edhe përsa i përket lirisë së individit që kanë akoma frikë të flasin, të shprehen, sepse kanë frikën jo si më parë se ishte reparti 326 që tha dhe Liri, po për vendin e punës apo për kështu që ka akoma një dinjitet të shtypur tek shqiptarët. Atëherë, nga ky moment në vazhdim, le ta bëjmë bisedë, më ndërprisni sa herë të doni, po të doni më bëni edhe ju pyetje, vlen për ty Ilir. Ta bëjmë bisedë lirë tre njerëzish që kanë përjetuar në mënyrat e veta subjektive atë që ka ndodhur në atë dhjetor, po dhe në këta 35 vjet, dhe kanë objeksionet dhe refleksionet e tyre. Unë do të rikthehem pak tek ajo që ti përmende Ilir, pra paraqitja e parë e Sali Berishës kur tha presidenti është me ne, mos harroni Kosovën, uldin gishtat shkonin në shkollë. Besoj që të kujtohet që i pari që ka folur pas Sali Berishës ka qenë Arbeni Mami, që ka thënë të kundërtën. Që protesta duhet të vazhdojë dhe ne duhet zgjedhim një përfaqësi që të takohemi me Ramiz Alin, sepse në atë moment debati ishte nëse duhej të vinte Ramiz Alia në qytetin Studenti dhe të takohej me protestuesit, me të gjithë, siç kërkonte Blendi Gonçe, apo të pranoj propozimin që kishte ardhur nga kabineti i Ramiz Alis që të zgjidhej një përfaqësi studentësh dhe të shkonte për takim me Ramiz Alin në presidencë. Gjë që e mbështeste Azem Hajdarit. Kujtohet që ka pasur një dualizëm te mikrofoni. Patjetër. Blendi Gonçha dhe Azem Hajdari si më protagonistët. Dhe besoj që kam drejt ta them këtë gjë që gjilpërën e ka ndarë televizi Arbeni Mami duke thënë që kur në njërin anë janë studentët dhe në anën tjetër janë tankët, gjithë secili duhet bëjë zgjedhjen e vet dhe unë e kam bërë zgjedhjen time jam me studentët. Dhe pastaj ishte ai që na ftoi që të racionalizonim, të bëheshim të mençur, të kapnim momentin dhe të mos merreshim të ngrinim furtunë gotë ujë, nuk pranojmë takimin se nuk vjen Ramiz Alia këtu, po të nxjerrim një përfaqësi që eventualisht u bë duke u zgjedhur ashtu në mënyrë të improvisuar. Unë e kujtoj që kanë qenë 45 pedagogë dhe studentë të mbledhur. Dhe sigurisht e mbajnë mend mirë sepse kam qenë njëri prej tyre, kam qenë përfaqësuesi Institutit të Lartë Arteve bashkë me Arbeni Mamin, Robert Budinën dhe Blendi Gonçën. Dhe nga aty pastaj kemi nxjerr përfaqësinë për prej 30 vetësh që duhet shkonte në takim te Ramiz Alia, sepse na erdhi lajmi gjatë mbledhjes që nuk pranoheshin më shumë se 30 vetë. Dhe aty unë jam larguar me kënaqësi më të madhe se s'kisha ndonjë dëshirë të takoj Ramiz Alin, që të reduktoj ekipi jon nga 4 në 3 dhe eventualisht pastaj Robert Budina ja la vendin vllajt Edmond Budinës dhe këta kanë qenë përfaqësuesit e arteve atje. Arbeni Mami, Edmond Budina dhe Blendi Gonçe. Tani, pse dyshoj? Më kujtohet se atë natë unë kam qenë tek konvikti numër 6. Tek filologjiku. Po? Pra ku ishin gjuhët e huaja, historia, gjeografia, këto gjërat. Dhe më kujtohet se përfaqësia ishte atje, domethënë ishte tek Ramiz Alia, kur nga balkoni
nga balkoni ku isha unë isha në katin e 4, unë shikoja Ishe në losht. sot është rruga Elbasanit, ku është rrethullimi për të hyrë te qyteti i studentit. Po pra rrije në losht, se unë kam qenë në plate, kam qenë poshtë. Dhe më kujtohet që shikoj kamionet me ushtar që erdhen. Po, i kanë përdorur ato metoda friksimi. Dhe i them shokëve të dhomës, ne ishim 4 shkodran në dhomë, dhe i them shokëve të dhomës, nuk është mirë kjo punë. Sepse në qoftë se do i pnoll gjë këtyre, atëherë do bëhet më keq se Rumania, sepse Rumania kishte ndodhur në 89, dhjetorin e 89-s. Dhe kishim këtë frikë, është e vërtet. Dhe më thonë ato, po pse mo? Po ja, i thash, shikojeni vetë se atëherë ishte errësirë, po u dukshin dritat e atyre kamioneve të ushtrisë. IFA kanë qenë ato kamionet e ushtrisë. Dhe pastaj doli e vërtet se i rrafen ato kur u kthyn, kur dolen nga aty. Po për fat nuk shkoi më keq se Rumania në aspektin e vrasjeve e këtyre gjërave në fakt. Andi ti the që ike në dhjetor, në korrik të 90-s. Cilën ambasadë zgjodhe dhe pse? Zgjodha fillimisht doja të ikja me ambasadën gjermane, po për shkak se ishte mbyllur, nuk kishte më kapacitetet për të, atëherë morëm rrugën drejt ambasadës italiane me tim vëlla dhe me familjen time, fatikisht ishim futur familjarisht. Zgjodha arsye, Italinë për shumë arsye, thjesht është vendi më afër nesh, gjithë komunikimin përmes rajt, përmes që kemi pas me Italinë, gjithmonë kemi qenë tifoz të Italisë, muzikë, në arte. Kështu që por qëllimi jonë të ikshim në Australi për hir të vërtetës, sa më larg Shqipërisë. Ka qenë për rrethana të caktuara nuk arritëm dot të iknim në Australi, të mbetëm në Sardenjë. Pra zgjedhja jote e parë ishte Gjermania. Fillimisht po, duke menduar se shteti më i fuqishëm ekonomikisht do të kishim një të ardhmë begat në Gjermani. Por fati solli që ngelëm në Itali. Si përjetove këto lajme që vinin nga Shqipëria 6 muaj më vonë? Jo, ishim përmes telefonave, fliqim me miq, me shok. Ndije ndryshimet e tek ne se me vitet e mbarim më mirë, fundi viteve të 10, pra kishte një degradim komplet të sistemit, kishin filluar edhe njerëzit punëtorë në fabrikat të talleshin me këta byros politike, kështu që herë ta vonë ishte paralajmëruar ndryshimi. Natyrisht ishte një periudhë shu status quo-e 88-89, ku kishte rënë dhe po binte Rumania, pastaj muri Berlinit e tjerë, Shqipëria akoma s'po binte dhe duke sigurisht nuk ekzistonim si vend, domethënë nuk po flite për Shqipërinë. Pra thanë radhë vendi i fundit komunist ishte Rumania, për Shqipërinë s'po fule. Dhe kjo ishte frika më e madhe, do na marrin parasysh aleatët të zbarkojnë si në 45-ën tu apo jo. Po që atëherë ke ndrruar për zbarkimin e aleatëve? Po dëgjoja zërin Amerikës, dëgjoja zërin Amerikës gjithmonë çdo natë me timet, domethënë. Mirë, po shpresojnë në zbarkim, si këta që shpresojnë sot që do vinë helikopterët e CIA-s edhe do marrin ramën në Surrel. Unë nuk besoja se kishim fuqi si popull në atë kohë për ta përmbysur sistemin. Sistemi do binte vetë sepse ra ekonomikisht. Ishte mirë, po pas shpresat të ndërhyrje ushtarake e aleatëve. Një mënyrë ose tjetrën, po, patjetër. Edhe ajo ka ndodhur në gjithë vendet e lindjes, mos mendo se s'ka qenë dora e Amerikës mbrapa dora e CIA-s. Në të gjitha vendet ka qenë. CIA, po jo ushtria. Ja, ushtria jo, po mënyrë ose tjetrën do kishte ndërhyrje patjetër. Po, pranohet hapur, besoj që dhe Iliri do bjerë dakord me ne që Solidarność në Poloni ka qenë një dekadë të tërë e sponsorizuar nga CIA. Ka qenë e përfshirë. Papa ka qenë i zgjedhur, ka qenë Vatikani e tjerë. Edhe në Rumani sot është hapur një debat i fortë për vrasjen e Ceaușescu, se akoma nuk dihet kush e kanë vrarë. Kanë vrarë rusët, kanë vrarë amerikanët, kanë vrarë rumunët e tjerë, domethënë ka një parlamentare kanë ngritur këtë si debat çfarë ka ndodhur. Që Amerika ishte para saj. Absolutisht. Por nuk besohet sepse ishim shumë të friksuar si popull, domethënë. Edhe ishin sistemi e regjimit shumë i egërsuar në gramat e fundit, se bisha e plagosur. Por fundi dihet, domethënë, herë ta vonë. Do ndodhte pas 6 muajsh, mbas një viti, unë e Ti ndërkohë kishe marrë azilin politik. Po. Pra ti nuk rrezikohesh nga zhvillimet në Shqipëri. Nuk është se do të thonin që megjitani filloi procesi demokratik ktheu në Shqipëri. Jo, nuk e rrezikoj. Ishte status i përhershëm. Ishte status i përhershëm.
Edhe pse më thënë drejtën me keqardhje e ndjeku flisja me miqtë e mi studentë, sidomos ishin futur në grevën e urisë, nuk ndodhet çfarë në Shqipëri në ato momente dramatike dhe të forta. Do doje të ishe në grevurie. Do të ishe shumë, por Po ti Lira, u futen në grevën e urisë? Jo, nuk u futa në grevën e urisë dhe nuk u futa, qëndrova në dhomë, aty edhe shkoja se kisha përballë, pra besoj e kujton konviktin numër 6. Me numra nuk i mbaj mend po. Përballë me filologjikut, përballë me godinën ku mbajt ajo greva urisë, por nuk kam hyrë në grevën e urisë. Greva urisë u bën në katin e dytë të Pallatit Kulturës. Kinema studentit. Po Pallati Kulturës se kishte edhe mjedis të tjera, s'kishte vetëm sallën e kinoteatrit. Jo, ajo salla sipër është aty. Unë shkoja vazhdimisht rria aty poshtë, domethënë. Por e kujtoj shumë mirë dhe... Po pse nuk hyre në grevurie? Se do them dhe unë arsye pse nuk hyra unë. Ti pse nuk hyre në grevurie? Se ja, Andi pas ka dashur të hyjë nga Italia. Jo, unë nuk... Të them të drejtën, unë vazhdoja me atë parandjenjen time, nofta budallaqe në atë kohë, nuk e di. Por që sigurimi i shtetit do bënte kur shikoja disa personazhe që fatkeqësisht edhe sot vazhdojnë, domethënë, jo ato dy që i përmenda, po të tjerë, të cilët ishin drejtuesit e grevës së urisë, por që ishin edhe njëkohësisht ishin njerëz të sistemit. Për kë e ke fjalën? Por nuk e di, ishte kjo pas 35 vjetësh duhet të flasim me emra. Nuk du të përdorem, nuk desha të përdoresha në asnjë mënyrë, domethënë. Dakor, po kë po akuzon për lidhje me sistemin pas 35 vjetësh? Jo, unë po e them shumë qartë. Ben Blushi për shembull. Po? Ishte një biri i sistemit, i përkdhelur i tij, dhe mund kujtohet që se ne shkonim e rrinim aty jashtë, ai dilte nga greva urisë dhe hante edhe buk, pinte cigare, pinte ujë. Cigare dhe ujë kanë pirë të gjithë. Jo, buk. Ushqim jo. Të paktën miqtë e mi që kanë qenë brenda, ndjenin time nuk kanë ngrënë. Dakor, edhe unë kisha shokë e mi që ishin brenda dhe që qëndruan për 3 ditë sa qëndroi pra. Po ky pretendimi që Ben Blushi ishte biri i sistemit, të them të drejtën nuk më bind, sepse në vitin 91 90% të atyre që ishin student ishin biti i sistemit me standardin tënd, nuk kuptimi që vinin nga familje komunistësh. Unë për shembull vija nga familje komunistësh. I binte që do më shikoj edhe mua me dyshim. Jo. Nuk është paralelizmi nuk është i drejtë. Shiko, unë nuk kam asnjë gjë me fëmijët e atyre, por çështja shtrohet që ajo çfarë tregun ato edhe mbrapa. E mirë pra, veprimet individuale gjithë secilit patjetër që duhet gjykohen. Po thjesht me biografi, pse i Jati ishte shkrimtar me pozitë në shoqërinë e kohës, nuk më duket se është arsye mjaftueshme për ta anatemuar Ben Blushin. Mund ta kritikojmë sa të duash Ben Blushin për gjithë qëndrimet që ka mbajtur vetë si shkrimtar, si gazetar, si politikan. E kam pasur dhe Sami Frashi në shkollë, kam pasur në gjimnas. Vite ishte me Ilir Meta, ishte ky brez, Ilir Meta, Ben Blushi. Që të më mbajet të këto djemët moderne dhe të Sami Frashi. Pra Sami Frashi, Petronici, këto gjimnazet kryesore të Tiranës, ku ishte një par mënyrë dhe rinia pak më... Unë e kam pas në 8 vjeçarit e Fanoli dhe këta quheshin patricët. Patricët, pak më të madh ishte për natyrë. Ishte djali Kyço Blushi, djali Nastas Kondos, djali Emil Lafes, po nuk mendoj se duhet merremi me këtë. Ka qenë djali Anastas Dodit, që tani është gazetar i Deutsche Welles, Auron Dodit. Auroni. Po. Okej. Tani po atëre me që po bëjmë sinqeritetin të plot, arsyeja pse nuk hyra unë në grevurie, sepse unë kisha mbështetur grevën e shkollës, pra braktisjen e mësimit për 2 javësh. Po. Madje kisha shkuar kisha bërë thirrje te inxhinieria që të braktisej mësimin. Ishte se unë besoja dhe vazhdoj të besoj sot e kësaj dite se kur ka një grevurie,
të tjerët që nuk marrin pjesë në grevurie ndikohen emocionalisht duke mos dashur vdekjen atyre që kanë hyrë në grevurie, jo detyrimisht të përkrahin idenë e atyre që kanë hyrë në grevurie. Nuk e di apo shpreha qartë. Pra kur ti bën grevurie, ti bën një lloj shantazhi, bën një lloj shantazhi emocional tek të tjerët. Se i thua, o ma jep këtë të drejtë që unë mendoj që më takon ose unë do vdes. Të tjerët thonë, po mirë, jepja që mos vdes, po nuk është se ke fituar, ke fituar në mënyrë racionale, kurse greva e mësimit, për mua ishte absolutisht e drejtë. Siç është bojkoti që do të ishte. Po, studentët nuk duan që të hynë në një shkollë që e ka emrin Enver Hoxha. Po. Deri këtu isha 100% dakord, dhe unë s'kam marrë më pjesë kurrë në asnjë grevurie. Ty të kujtohet kur bëhej protesta e teatrit që hidhej her pas here ideja për të bërë grevurie, për të mbrojtur teatrin. Dhe të kujtohet, besoj që kam thënë gjithmonë, unë nuk do hyj në grevurie. Doni ta bëni, bëheni, futuni. Pastaj ishte me pikpyetje dhe rezultati. Po jam kundër grevës urisë në parim. Dhe për dreq, në këto 35 vjet janë bërë kaq shumë greva urie në Shqipëri. Unë mbaj mend atyre të persekutuar politik bile, si kanë bërë që njëri dhe i vuri flakën vetes. Ajo pastaj është ka qenë një tragjedi, tragjedi dhe nuk zgjidhen gjë ato, domethënë kur ishte në fjalë, domethënë nuk ishte çështje teatri, por një çka shumë ishin të përndjekurit politik që ankoheshin për statusin e tyre të pasgjidhur. Shkonte edhe policia Berishës biles më shkonte me shumë arrogancë, ishte një nga ato policët e kohës, kishte një përplasje, po. Shiko, të dy përmendët paramasisht fjalëve të ndryshme, dekomunistizimin. Çfarë keni pritur të ndodhë ju që ta quhenit dekomunistizim? Fillojmë me ty, Ilir. Pikërisht kjo që e nisa dhe më parë, nuk mund të ishin përsëri në për drejtuar, për të sjellë demokracinë, ato njerëz ose bijtë e tyre, të cilët kishin drejtuar sistemin. A që më vdiqet me këtë bitet e tyre. Njësoj si Sali Berisha. Jo, më burë, mos më krahaso më burë me atë. Po a i thot bite sistemit. Sali Berisha ka qenë sekretar partije e mërzotri. Po pikërisht pra. Ka qenë, si që the ti, komunist që ka 68-a, unë s'kam qenë as i ditë komunist, unë duhet ndjehemi kompleksuar pëse baba im ka qenë komunist. Jo më burë, po baba jot nuk ka pas asnjë funksion. Kushta më që s'ka pas? Ka qenë thjesht një person që ka menduar që Partia Komuniste e ka pas idealet. Jo, mërzotri, unë nuk e pranoj në premis diskutimin e bijve, di pse se pranoj. Baba im mund të ketë qenë Hitler, mund të ketë qenë Enver, mund të ketë qenë Pol Pot, ç'të duash ti? Unë çfarë faj kam? Jo, ke drejt. Por ka një problem. Nuk e bëjmë diskutimin, pra nëse themi bijtë e tyre, Shqipëria ka pas me inventar 122.000 komunistë në 90-ën. Jo, sa prej këtyre janë sot, ato vetë ose bijtë e tyre sa janë sot në pushtet, në biznes, në politik, në drejtim të vendit. Nuk e di se nuk kam statistika, po ta shtrojnë parim. Në qoftë se ti thua bijtë e komunistëve nuk kanë të drejtë morale të përfshirën në një lëvizje të tillë. Dhe gjykoj që komunistët janë 122.000. Llogaritë mesatarisht s'po them më shumë, sepse atëherë lindshmëria ka qenë më e lartë, po e lëm 2. Që çdo komunist kishte 2 fëmijë. Ti me vetdije do përjashtoje 224.000 shqiptarë nga e drejta për të përfshirë në një lëvizje antikomuniste? Nofta nuk u sqarova shumë mirë. Urdhra. Procesi dekomunistizimit do ishte procesi ku njerëz të papërlyer me regjimin. Do të bënin çfarë? Pra ato do ishin në drejtim të ekonomisë, të politikës, të biznesit, të marrëdhënieve sociale të këtij vendi. Po si duhet ndodhte kjo? Se këta njerëz duhet kishin interes për politikën, duhet përfshiheshin në parti politike, duhet garonin për të fituar zgjedhjet. U përfshive, ja, ti më the që ke qenë edhe në qytetin studenti, ke qenë aty rrotull pra kur është bërë greva, por nuk e hyrë në grevë, turist, por nuk ka rëndësi kjo, nuk është ky problemi. Problemi është tek mënyra se si u vendosën drejtuesit
e partive politike në Shqipëri, që u nda torta nga Ramiz Alia dhe nga ish sigurimi i shtetit. Ky është mendimi im. Ky është mendimi. Po jo, pra, ajo që s'po kuptojmë në shkjo. Ti do të kishe dashur që drejtimin e Partisë Demokratike dhe të partive të tjera opozitare ta kishin marrë jo komunistët. Ta kishin marrë antikomunistët. Dakor. Ja, më fal që të nërpres. Unë e kam njoft se e kam pas edhe afër me shtëpi dhe kam pas marrëdhënie shumë të mira, po besoj që duhet ta kesh njohur edhe ti. Një djalë i cili fatkeqësisht u vra mizorisht, Arben Broci. Po. Një figurë e tillë për shembull, apo edhe shumë figura të tjera që unë nuk i njoh me emra, por kanë qenë. Po ta them unë një tjetër. Ta them unë një emër tjetër, për cilin unë kam 35 vjet që pyes ku bëhet, se më kanë lënë përshtypje jashtëzakonisht pozitive në takimin që të thash të studentëve që zgjodhi përfaqësinë për të shkuar te Ramiz Alia, te Falin Malshyti. Inteligjent, i artikuluar, i qetë, i kulturuar, të gjitha të mirat, nuk bëri karrierë politike. Po, mirë, se te Falini mori iku në Itali dhe nuk u kthy më në Shqipëri, edhe kur vjen një herë në 10 vjet në Shqipëri, se unë e takoj se e kam pas, ai ka qenë në anglisht në atë kohë. Por Arben Broci u angazhu direkt me Partinë Demokratike. Po mirë, më dakord, pati fatin e keq të vritej. Po, kjo nuk justifikon mungesën e një shtrese të tërë që duhet merrte drejtimin e Partisë Demokratike dhe të partive të tjera opozitare. Po jo, ne përmendëm dy emra, të cilat mund të ishin dhe duhet të ishin, po kanë qenë mira njerëz, mira qytetarë, student, por edhe intelektual tjerë që po mirë, po do dhe kurajo, do dhe vendosmëri i dashur. Nuk bëhet kjo punë vetëm se ti ke këtë biografi. Te Falin Malshyti zgjodhet ti nga Shqipëria. Unë zgjodha të mos bëhem antar i Partisë Demokratike hiç. Ti e di që unë s'kam qenë antar i Partisë Demokratike, nuk e kam hedh firmën kurrë. Shumë mirë. Por s'kisha asgjë kundër Partisë Demokratike. E shikoja si gjë më të mirë që kishte ndodhur në Shqipërisë. Po mendoja që unë doja të bëhesha regjisor dhe mendoja që një artisti nuk i duhet përkatësia partijake. Madje i prish punë. Shumë mirë. Më fal që po të ndërpres. Jo, më ndërprit sa dush, se kështu tham që do ta bëjmë, edhe Andi do më ndërpresi. Okej, çështja nuk shtrohet që të marrësh njerëz pa dëshirën e tyre dhe unë po flas për njerëz që kanë qenë brenda Partisë Demokratike, por që janë larguar nga Partia Demokratike. Unë mora një rast i cili fatkeqësisht ka vdekur dhe askush nuk e din se kush e ka vrarë, se kjo është askush nuk ka marrë përgjegjësi se kush e ka vrarë atë person, po nëse edhe ato 3 tjerët në Shkodër, por kjo është temë tjetër. Por sa ka pas Partia Demokratike njerëz, sepse ne e kujtojmë shumë mirë që shqiptarët u turrën tek Partia Demokratike të gjithë për ta mbështetur. Sa ka pas nga ato që nuk janë më me asnjë vend, janë larguar nga Shqipëria ose nuk merren më me politikë, sepse ajo parti dhe partitë e tjera nuk hapen dyert ashtu siç duhet për përmysjen ose dekomunistizimin. Lejo të mos bie me dakord me ty, kur Partia Demokratike po the me lohej, dyert nuk ishin të mbyllura për atë që donte ti hapte. Mos e egzagjerojmë, nuk ka qenë Sali Berisha diktator që në 90. Nëse kishe nerva për të luftuar, s'kishe pasion për të marrë në atë punë, nuk merreshe me atë punë. Në qoftë se të kujtohet, në mbledhjet e Partisë Demokratike, në mbledhjet e para, sepse ne rrinim jashtë dhe i prisnim me shpadurim për të marrë vesh se çfarë po ndodh. Në qoftë se të kujtohet, përplasja e parë me Arben Imamin ka ndodhur që në dhjetor të 90-s. Arben Imami me kë? Me Sali Berisha me Arben Imamin. Po, e cituam pra, ka ndodhur me 11 dhjetor në sheshin Demokracia. Jo, mbasi u formua partia. Po them mbasi u formua partia. Deri kur ne kemi shkuar me pushimet e vitit të ri, se në atë kohë nuk ishte pushime Krishtlindjesh, ne qëndronim në aty te konviktet dhe të kujtohet që një pjesë e madhe e
takimeve zhvilloheshin tek godina e inxhinierisë dhe godina e juridikut, ku ishte Azem Hajdari dhe Arben Broci dhe kanë qenë disa personazhe tjera. U kam qenë vetëm takimet që janë bërë në Pallatin e Kulturës. Kam qenë Jo, pasditën, kam qenë pasditën kur u bënin aty tek godinat dhe pastaj janë ul poshtë. Po këto kanë qenë më vonë, dhe unë të thash më vonë s'kisha interes. Momentin që fillon mblidhen firmat unë u largova. Por kam qenë në mbledhjen ku u miratua komisioni nismëtar për themelimin e PD-s. Ke qenë atë ditë në sallën e kinoteatrit? Jo, kam qenë jashtë, nuk kam qenë brenda. Jashtë kam qenë. A mund të ta them me 2 fjalë se çfarë ndodhi? Andi ty më duket se ta kam treguar. Po për hir të podcastit bëj sikur se di. Ka qenë kështu i dashur. Salla ka qenë e mbushur me njerëz që vinin nga rruga, siç kisha ardhur unë, se s'kisha marrë ftesën për të ardhur aty. Nuk është se kisha ndonjë tagër, partia s'ke krijuar akoma. Dhe ka qenë një podium në skenë me 3 karrike, ku kanë ardhur janë ulur Sali Berisha, Arben Imami, Azem Hajdari. Dhe unë kam qenë i çuditur qysh në momentin që kam parë Sali Berisha, nuk e prisa të shikoj Sali Berishën aty. Sepse e kisha parë 2 ditë më përpara që na kishte thënë shkoni në shtëpi. Lini protestën. Dhe jo vetëm kaq, jo vetëm që ishte Sali Berisha në këtë treshe, po ishte ulur në mes, mori mikrofonin, futi dorën në xhepin e brendshëm të çaketës, nxori një fletë dhe filloi të lexonte emrat. Pra nga 15 vetë që duhet të kishte komisionin nismëtar, i kishte zgjedhur ai 10. Tha do jenë këta 5 pedagog, natyrisht njëri prej tyre ishte ai vetë. Do jenë dhe këta 5 student, tani ju që jeni mbledhur këtu më propozoni, dëgjoni kujdes, 5 përfaqësues nga klasa punëtore. Edhe terminologjia klasa punëtore të sritë zorët e goja në atë kohë. Dhe mbledhja u kthyer në një palaçollëk, sepse filluan njerëzit të propozojnë një soi si bashkimet profesionale. Kolektivi punonjës i uzinës traktori propozon shokun Andi Tevelena, është shok i mirë i dashur me shok që realizon detyrat. Kolektivi i kombinatit Stalin propozon shokun Kastriot se ka tekaluar normën. Një stil, një stil. Eksakt. Dhe kulti fare që i vuri kapakun ishte kur çohet Zaloshnja, Eduard Zaloshnja, edhe thot unë propozoj motrën time. Mirë, Jerina. Dhe propozoj Merita? Okej. Jo, Jerina Zaloshnja. Të mos kritemi për këtë, motra e Eduard Zaloshnjës. Dhe çohet Gramos Pashku, vjen deri te para skena, tani 1 metër ishte skena nga dyshemia e plates, plus edhe tavolina, zgjat dorën e kthen mikrofonin nga vete, pra e ul poshtë qafën e mikrofonit, edhe thot, Zoti Berisha, ne kemi bërë gabime shumë të mëdha, ne duhet patjetër të zgjidhim, kemi lënë pa përfaqësuar shtresa shumë të rëndësishme të popullsisë. Kështu që ne duhet të shtojmë urgjentisht në komisionin nismëtar, urdhëroi Gramozit ai dhe fitoi nxori stilografin Berisha të mandë shënim. Na duhet i tha një traktoriste, një Mirse Lopësh, një volejbolliste, potale. Po sigurisht i potale. Mirë, po kaq potale sa që unë nxe që nuk po reagonte kush, edhe i lëshoi mikrofonin dhe çfarë janë këto, kështu bëhet partia. Ai thot marrim këtë nga profesorët e klasës punëtore, ky tjetri thot propozoj motrën. Dhe u prish mbledhje për një moment. Doli Gramozi, doli Benimami, të gjithë të gjenë një gjuhë, por ama gjuha që u gjet ishte po ajo Sali Berishës. Ajo ngeli. Tani ma thuaj ti, ma thot dhe i liri. Kush ta ka fajin më nëse nuk lufton? Se s'po flas për veten se unë s'doja të isha as antar, jo më antar i komisionit, antar partijës doja të isha. Po këta që e quanin veten të djathtë, që donin të ishin antar partije, pse s'u futën? Pse se ngritën zërin? Besoj se nuk ishim gati akoma dhe nga ana intelektuale. Një pjesë e mirë e këtyre kishin vuajtur nga jeta, nuk ishin akoma të parsimuar, ishin të lodhur nga jeta, nuk në shikon, ishin gaç, nuk ishin nervin apo energjinë e dur për të luftuar politikisht. Që ndodhe ajo që ishte kjo klasë intelektualesh, le të themi pedagogësh e tjerë që një mënyrë ishin lidhur me sistemin, por prap ajo ishte si thua shtresa e cila do ishte pjesë e fillimit të tranzicionit. Domethënë, për fatin e keq në farë mënyrë. Por unë gjithmonë e kam parë Berishën në mënyrën e stilit, domethënë, kam jetuar në Itali për shumë vite para se por shikoja kur thjesha në Shqipëri
ishin këto krijuar fraksione shpallta armiq, shpallta Eduard Selami, fillon dhe pastaj ne nga krau tjetër u krijon këto fraksione. Selami ka ikur vet, po shpallja armiq këta Neritan Cekën me shok. Neritan Cekën. Ata që krijuan lufta e klasave. Partinë Aleanca Demokratike. Po. Pra këta që ishin dhe i farë mënyrë intelektualet e Partisë Demokratike. Pastaj Abdi Baleta, Kalakula, gjithçka. Domethënë ishin to Bervrioni, shpallje armiqësie brenda partisë të tregonte tamam stilin e Enverit, një farë mënyrë që i hiqte shokët e vet për të krijuar për të pasur rreth vetes servilet e tij. Që në stil duket që ishte një ryje përshtatshëm, domethënë për të drejtuar. Pra ja një njerëz që i cili vinte nga një shtres e përsekutuar. Shiko, kur themi dekomunistizim, besoj unë që i kemi referencat, po si kemi ndjekur. Qoftë denazifikimi i Gjermanisë, qoftë purifikimi i Afrikës së Jugut pas rënies apartheidit, qoftë ajo që ndodhi në Kili, diçka më pak dhe në Argjentinë, pas rënies së diktaturave fashiste. Pra, modelet ishin, ne nuk i ndoqim, ne nuk hapëm dosit e sigurimit. Gjë që bëri Gjermania lindore bëri. Gjitha Europa lindore. Ne nuk i kemi kërkuar llogari zyrtarëve të diktaturës për gjëra që kishin bërë nga vetja. Se nuk kanë bërë gjithë zbatim ligji, mëse po të kishin thjesht zbatim të ligjit, po ua falën. Edhe pse u ngret një komision Bezhani, më duket krijoi, po vetëm për një grup caktuar njerëzish, për ata që kërkonin të bëheshin deputet, jo për të tjerët. Ne nuk i kemi prekur të tjerët. Edhe kjo është ka qenë Kjo është arsye që jemi këtu ku jemi. Dhe prandaj s'kemi bërë as pajtim kombëtar. Sepse nëse se po ndërhy. Po, ndërhy patjetër, ndërhy. Unë kam jetu një vit në Varshavë, në Poloni. Po. Dhe ato kanë bërë dekomunistizimin më të mirë të mundshëm. Dhe unë pyeta një herë një pedagog polak dhe i thash, si e keni arrit këtë gjë? Po ne tha, kishim tha që në atë kohë, pra, që para se të binte sistemi, e kishim shumë të ndarë shoqërinë. Sepse ne e kishim brenda ato që janë me sistemin, janë prorus. Dhe për arsye nacionale, ato kanë pas gjithmonë urrëtie me Rusinë. Okay. Dhe unë vazhdova pyetjen time dhe e pyeta, po mirë, generali Jaruzelski, ai që bëri grushtin e shtetit në Poloni në të vitin 81, a ka lënë fëmijë dhe ç'a bëhen ato njerëz? Dhe më tha një të dhënë shumë interesante. Po tha, ka lënë një vajzë e cila jeton në periferi të Varshavës në një apartament ato që kanë qenë të ndërtuar para viteve 90. Banesë sociale. Banesë sociale, po. Një dhomë, një kuzhinë dhe ajo merret thjesht është psikologe me profesion dhe bën ato konsultat tek psikologu. Po mirë, i thash, në qoftë se ajo pretendon për të hyrë në punuar në administratë publike, për të marrë me politikë, jo, tha, i kanë dyret e mbyllura, tha. Ato i kanë dyret e mbyllura, tha, ne kemi hap dosjet, sepse ne kishim si një parandjej nacionale që kushdo që ka punu në atë sistem ka qenë edhe i rekrutuar nga shërbimi nga KGB-ja ruse dhe ato nuk mund t'jenë më në administratë publike. Gjë që s'ka qenë këtu, se ne kemi ndaluar me ligj fëmijët e komunistëve apo komunistët? Komunistët, por brenda tyre ato kanë pas një kështu që ky është si thosh person jo komunistët, se mos t'i ngatrojmë se jo komunistët dhe fëmijët e tyre, jo ai që ka qenë komunist e uzina traktorëve, ai s'ka pas asnjë gjë në dorë për vete, ai ka qenë fukara për vete, edhe më vonë ka vazhduar të jetë fukara, i varfër pra deri në fund. Ai dhe familja e tij. Por se po marr kot një shembull të një personazhi që s'ka emër, por figurat kryesore duhet të ishin larguar. Ato dhe bijtë e tyre. Pra, po thua që Partia Socialiste duhet të ekzistonte. Jemi në vitin 2026, kemi akoma Sali Berishën shef opozite, më thot akoma bijtë e tyre.
Po, më po. Po, s'kemi heq Sali Berishën, o shok. Po pra, po unë se diskutoj Sali Berishën që s'duhet jetë aty o burr. Okej. Mirë. Po unë nuk e diskutoj atë, unë e thash që në momentet e para që ai njeri dhe e justifikon edhe shumë bukur, thet hyra në Parti Komuniste thet 68-ën, sepse nolli ajo pranvera e Pragës me atë studentin me Jan Palak që Shiko, se e ke thënë në mënyrë konstante 50 minuta rresht. Ma artikuloj qartë. Je ti në parlament. E ke ti të drejtën e propozimit një projekt ligji. Më thuaj, si do ta shkruash në ligj që bitë e komunistëve apo të atyre që mendon ti bitë atyre, se ti e di çfarë mendon me këtë, të pengohen të bëjnë karrierë politike apo administrative shtetërore. E thën më kështu. Un kam bërë një propozim para 2-3 vitesh, besoj e kam konsultuar edhe me Andin, kur po u diskutonte çështja e hapjes dosjeve e këtyre gjërave. Un personalisht jam por nuk është ja dha me një politikanit në atë kohë, kujtohet Andi, një propozim të shkurtër. Që nuk duhet të jenë ato që kanë qenë në sigurimin e shtetit dhe komunist, nuk duhet të jenë as pedagog në universitet. Po mirë, po ti më the bitë e tyre. Prit që do të thotë një minutë lutem. Bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit nuk kam qenë. Kam të drejtë unë të bëj karrierë? Patjetër, ti po. Unë jam bir komunisti. Po më fal, çfarë pune ka bërë babai jot? Komunist tha hetues. Jo. Hetues, pra puna ka qenë hetues. Po. Si? Hetues në Ministrinë e Brendshme. Po pra po. Po jo më burr, mos bëj shaka tash. Po lej tash. Unë po bëj shaka. S'po bëj shaka fare. Po bëj shaka. S'po bëj shaka. Tani më thuaj, kam unë të drejtë të garoj për poste publike? Po mos zotri, ti ke drejt. Po si mo jam i biri komunistit? Po mos, nuk je, unë nuk po them ti përjashtojmë gjithë më burr. A po mirë pra, po lere pra këtë refrenin se e dëgjojmë nga Berisha për ditë këtë bitë e tyre. Sajna është babai komunist, unë duhet ndjem kompleks se kam pas babain komunist dhe jam i biri. Jo më zotri, jo. Tani kur thot Berisha bitë e tyre, e ka fjalën për Shkëlzenin për shembull? Se Shkëlzeni i bie ti bitë e tyre, se është bir komunisti. Po, apo Shkëlzeni standard vete kurse unë jam vete. Lere këtë vllap, merret me çfarë ka bërë secili. Do të ishte ata që kanë ushtruar, që ka qenë byroja politike, ato që kanë ushtruar dhunë direkte, që kanë pas vendet Jo, unë jam për një rreth më të gjerë se sa byroja politike. Gjysma shqiptarëve komunistë. Jo, unë jam për të gjithë ata që kanë pas dosje. Pa përjashtim, duhet ishin për publike. Po çfarë dosjes? Dosjes të bashkëpunëtorë? Bashkëpunëtorë të sigurimit. Po sa kanë qenë në Shqipëri? Po në fund kanë qenë rreth 6800. Në gjithë Shqipërinë 6800. Në fund, në vitin 90 kanë qenë rreth 6800. Jam për të gjithë ata që kanë tejkaluar kompetencat e ligjit për të bërë luftë klasash, më thojë. Për shembull, besoj Iliri do ta ketë dëgjuar këtë histori. Një nga këta që sot është në organet më të larta të drejtësisë, që është zgjedhur, mi kujtoni pak emrat e këtyre treve që kanë pas poste drejtuese pas reformës. Dvorani mo. Jo, Dvorani është i vjetër në moshë. Dvorani sigurisht që ka biografi si jetues. Jo. Një tjetër, një i ri, që është gjykatë e lartë, ka qenë hetues në vitin 90. Më ka qenë Arben Kraja. Më rrit Arben Kraja. Arben Kraja. Ka një student të arteve që kam harruar emrin, që tregon, kam ardhur nga Shkodra në Tiranë në gusht sepse duhet të interesohesha për datat e provimeve të vjeshtës, kisha provime vjeshtëe për të marrë. Po. Më kanë arrestuar në sheshin Skënderbej, më kanë akuzuar që do futesh në ambasadë. Po. Ka ardhur nga Shkodra për këtë punë. Hetues Arben Kraja. Dhe është dokumenti i publikuar, unë po e kërkoj s'po e gjej më, dhe kam lexuar dikur. Pra marrja në pyetje, proces verbal i marrjes në pyetje. Ai thot këto që thash unë, pra që erdha për të marrë vesh datat, ky shkruan në dosje. E pranoi dhe vetë që ka ardhur për tu arratisë. A e shkruan Arben Kraja? E shkruan Arben Kraja. Kjo komenti i vet. Për këtë duhet kërkohet llogari. Për njerëz që kanë spionuar, se s'kan spionuar vetëm sigurim. Po. Kanë spionuar në organet e partisë, në organet e atyre që quhet pushteti vendor, që kanë mbush dosje. Në lidhje shkrimtarëve, me inspektoria u ngjir duke thënë hapni arkivin e lidhjes shkrimtarëve. Nxirni letrat anonime të shkrimtarëve. Si kanë nxjerrë njëri këtu? Vazhdo të thotë Berisha bide komunistëve. 5 vjet herën e parë, 8 vjet herën e dytë, 13 vjet pushtet, nuk i hapi as dosjet e sigurimit, kur janë ndjekur as dosjet e komitetit janë në që nuk janë ndjek dosjet më.
flitet gjithmonë që janë ndjek dosit, janë zhdukur, janë kështu që Po lere mos janë pralla që të mos i hapin dosit. janë grisur, janë Po jo, po pse si hapin ato që kanë bet atëre? Qofse s'duan më. unë nuk di kanë mbetur më dosë në këtë vend. Po sigurisht për që ka Se dosit. kanë pyetur edhe Kastriot Dervishi një herë për këtë punë, ore hap dosit një herë, pse s'hapen? S'ka më dosit ato janë plur tha. Si Janë s'ka ngarkuar dosit, me po. kamion, Po ato që botone i ku i gjen. Kur s'ka janë dosit. nga arkivat ato. Nga arkivat. Po arkiva për Po nuk e di se merret Po, me, mirë, okay. more pse është institucioni i rëndësisë veçantë autoriteti i dosjeve qofse s'ka dosje. Ti e di që ti nuk futesh dot. Me kërkesë mund futesh, ë? Pra, ti bën një Në kërkesë. arkiv nuk futesh fare. për ndjekur Deri tonë. ke hyrja atje do vish me verifikim identiteti, do bësh kërkesë, do presësh dhe dosjen ta japin ata në formë CD-e. Me disk, nuk ta Dhe japin. justifikimi ka qenë gjithmonë i mos hapjes dosjeve sepse mund të kemi një vllavrasje, sepse del që Po motra, pallavra mos e këtë muhabet e kot. kështu. Po të kishte pas vllavrasje, do kishte për dëshmitarët e rrem. Mirë nuk e di këti çat ka bërë sigurimi i shtetit. Po në gjyq nuk e di ti kush ka dalë dëshmitar? Duhet pasur kujdes ama për ata që Cili ka qenë dëshmitari e rrem është vrar? Cili gjykatës është vrar? Në këta 35 vjet. Cili hetues është vrar? Cili prokuror është vrar në 35 vjet? Asnjë. duhet pasur kujdes me ata që kanë qenë të në kushte dhune psikologjike dhe fizike që janë detyruar të kthehen bashkëpunëtor. Ore ke Pra janë shumë persekutuar politik kanë rreth 60 vet të vrarë në kundërshtim të plot me ligjin në vitin 90, të vrarë në kufi. Po. Në prill të 90-s, Me urët Ramiz Ali. Ramiz Alia u detyrua të ndryshonte ligjin. Po. Kalimi i kufirit nuk ishte më arratisje dhe nuk ishte më tradhtia e lartë ndaj dheut. Pra nuk justifikonte as vrasjen, as pushkatimin, vrasjen po them të shkëmbim zjarri, as pushkatimin as dënimin me 25 vjet burg, siç ishte tradhtia. E nga e marrë. Në Ramiz Alia, për të mbajtur kufit, urdhrojnë në mënyrë jo zyrtare, vritini, mos i merrni peng, se po ta mos i arrestoni, se po ti arrestonin, po ti kapin rojet kufitare, 6 muaj burg shkoje, maksimumi. Dhe janë 60 vet të vrarë që i ka dokumentuar Kastriot Dervishi. Për secilin ka proces verbal, ka emrat e njësitit gueril, njësitit të patrullës kufitare që e ka vrarë. Që kanë marrë shpërblim nga 2 javë leje, kanë shkuar në Pra shtëpi. tu ka pas vrasje që Mos është dënuar Ka- moralisht, ka- po le të shkojnë ka- moralisht më. Urdhro. Ka edhe nga ato që janë vrarë, janë gropos dhe nuk dihet ku është varri i atyre. Po. Janë dy djem të ri, Atfi Borshi dhe Naim Trushi në Shkodër, të cilët në Velipoj, ato janë vrarë dhe janë gropos dhe nuk e din familja, nuk e din se ku është varri i atyre njerëzve. Ke këta që janë vrarë, që nuk ja kanë dalë dot me not për të kaluar për në Jugosllavi, Jo, nga grydera e punës, ke edhe këta, një pra po ta shtoj është një rast tjetër ky, që janë kthyer të lodhur atje, i kanë shtën me armë kur kanë qenë në det, njëri ka qenë i plagosur, ka shpëtuar, se e kanë kujtuar për të vdekur, e kanë marrë, e kanë operuar në Shkodër, të tjerët i kanë vrarë dhe i kanë dhënë atje si qend. Në Po, Bregdet. e vërtet. po. Po kush është dënuar moralisht? Më blen burg që s'ka shku njeri për këto. Ore moralisht ti dali emri, ti dali fotografia. Ti sotri ke vrarë një njeri në mënyrë të paligjshme. Ka dhënë urdhër komandanti i postës. Po ti s'duhet ta bëje se urdhri ishte i paligjshëm. Thjesht është bërë një gjyq kafe shtu me atë gjyqin e famshëm me Nexhmien dhe kaq ishte gjithë historia këtu e luftës kundër komunizmit. Se jemi në fund tash. Si u duket kjo ndërtesa në formë koke në sheshin Skënderbej? Shiko, Shumë e bukur. 35 Shumë e vjet bukur thot Iliri. vazhdon kulti i individit në këtë vend. Ky është nga problemet kryesorë që ne kemi kultin e individit në politikë, në kudo kemi kultin e individit. Nuk është shëmbur akoma kulti i individit. Pra, to janë si rrjedhoj e një trashëgimie të rënd komuniste që kemi 45 vjet, por kulti i individit ka filluar dhe mbas 90-të ka vazhduar. Pra sot kemi në krye akoma Sali Berishën, kemi të njëjtat figurat politikës shqiptare, domethënë të cilët kanë përqendruar gjithë pushtetet e Rama po bën avash 28 vjet në politikë. Ka kultin individit. Jo, sa ai thoshte dikur plaku për Berishën, po 28 vjet në prill, Rama bën 28 vjet në politikë. Që kur u kthy nga Franca. Po. Me thënë Po. pa prerë, 98-ën që u bë. E i ka të shkruar që është njeri i lidhur në mënyrë psikopatike mbas pushtetit. Pra ti nuk kuptove që ai pallati është koka e Edi Ramës.
Kështu e kam parë gjithë pas e kanë qenë Ilir si mendon? luan e me imazhin aty, ëh. Do se kjo realizimi nga vizatimi në arkitekturë pastaj nuk është aq i thjeshtë. Ilir. Shiko, unë uroj që një ditë mos t'jem në një pozicion që të marr vendime për ta prishur pallatin komplet. Sa radikal është ky? Si ajo, me famshme. Dgjoj, un kam një propozim. I thënë herë kullat. Po sikur ti presim veshët edhe hundën aty pallatit. Edhe kjo është e mirë, edhe kjo është. Po pra. Po. Jo, është urdhë i arkitektëve, çfarë urdhë kanë marrë, se aty nëse ka Po, pasur jam proces si verbal. Do bëjmë portretin e Skënderbeut, ka qenë konkursi. Po jam apo janë 7-8 balkone që po ti presësh e le pa vesh edhe pa hund. Se sy s'ka ajo. Se statuja në Verogës ishte bosh nga brenda ore. Prandaj u rrezu kollaj. Se duke e madhe ashtu, po nuk ishte bronzi derdhur ai. Ishte bosh. Ka bërë Shaban një stres, një 2 cm kishte. Trashi. Pra binde kollaje. Po, u put nga lidhja poshtë. Kurse ajo kulla nuk rrëzohet. Prandaj them që ta zgjidhe me prerje veshësh edhe hundësh. Jo, mirë, edhe kjo, edhe për këtë jam dakord. Se ka dhe më pak vujtje ekonomike. Për shqiptar. Nuk e di, po kam prenotuar aty se shoh boshët e akoma. Mos ja kompleksuar nga ideja që do banoj tek. Po çfarë? Do kenë hienë Ramës gjithë jetën. Do vinë izraelitë dhe rusë sa duash këtu në Shqipëri që të blenë apartamente. Do kryejnë enklavat e tyre thua. Po çfarë thua? Nuk do mbeten pa shitur ato. Mirë, tani pyetja e fundit për të dy. Që ta bëj vetë sigurisht. E kemi kryer misionin tonë në këtë jetë apo kemi akoma për të bërë dhe duhet bëjmë akoma për Shqipërinë? Ne të tre edhe shumë të tjerë si ne. Unë besoj se brezi jonë e ka akoma peng që nuk e kemi quar deri në fund këtë do të thënë për ta sjellë Shqipërinë një standard normal. Dhe kështu që jemi rezistenca e fundit, sepse për fat keq shoh të rinj që janë shumë të indiferentë, domethënë ndaj politikës. Ne jemi akoma të lidhur me politikën një farë mënyrë. Kjo sepse kemi përjetuar të dy, që kemi për detyrë që të çojmë përpara aq sa mundemi, do të thënë, sa energji kemi për të çuar përpara 2-3 reforma që do ishin jetike për Shqipërinë, siç është reforma zgjedhore, domethënë, sepse ne të tre bjem dakord që e keqja që ka ndodhur në këtë vend është ajo marrëveshje e mos e përplas dorën. E 2008-s, edhe me kushtetutën që bën 98 dhe ajo pati problemet e veta, por 2008-a forcoi kultin e individit. Pra krijoi këto dy kryetar partisë sot për fat keq kanë dorë gjithë klasën politike dhe nuk ka ndodhur riciklimi i elitave. Ilir, ti si mendon? Po, unë besoj që përderisa jemi vazhdojmë të jetojmë në këtë vend, kemi po rrisim fëmijët këtu, unë besoj që misioni jonë nuk ka mbaruar. Unë jam i sigurt, nuk e di, por unë jam i sigurt që të tre ne kemi pas mundësi që të largohemi nga Shqipëria. Por kemi preferuar të jetojmë këtu. Kam jetuar 18 vjet në Venecë, biles kryqën dhe në Atit. Dhe unë them që misioni jonë duhet vazhdoj, sigurisht nuk është i lehtë, por duhet vazhdoj. Mirë. Pastaj do kombinohet patjetër dhe me qëllimi kombëtar, sepse ne jemi gjithë kemi demokracinë që na vëm në një vend demokratik, por kuptimi është edhe një kohezion kombëtar me Kosovë, me gjithë shqiptarët në trojet tona. Ne përcjellim vazhdimisht të mesazh, kështu që jemi këtu për të vazhduar. Të dashur shikuesë, nuk i kisha thirrur kot as rastësisht Andi Tepelenën dhe Ilir Aliajin sot. Të tre së bashku jemi përfshirë në një nisëm për më shumë demokraci direkte, për më shumë referendume që nuk kanë ndodhur kurrë në këtë vend në 30 vitet e fundit, dhe për një sistem tjetër zgjedhor më të drejtë, më të ndershëm që dërgon në parlament atë që duam ne, jo atë që duan ata, dy kryetarët e partive. Kjo nisëm ka nevojë edhe për përkrahjen tuaj. Nuk e bëjmë dot as ne të tre, as 30 si ne. Duhen shumë, duhen qindra dhe mijëra për të bërë një referendum që të ketë sukses, për t'u imponuar më në fund me një mënyrë të vetme klasës politike për t'u thënë boll më. Sepse 35 vjet janë vërtet shumë. Ëndra europiane apo amerikane e shqiptarëve është më larg se kurrë sot, shumë më larg se si ishte në vitin 1990.
Unë falenderoj Andi Tepelenën, falenderoj dhe Ilir Aliajn për këtë bisedë. Faleminderit. Dhe besoj që keni thënë diçka të vlefshme, mos harroni, ftesa është e hapur për të gjithë ju. Na u bashkoni në përpjekjen për një nisëm të re ligjore, për referendumet dhe për një sistem të ri zgjedhor, për një kod zgjedhor të përmirësuar. Shumë shpejt do të dëgjoni nga ne, nga secili prej nesh në daljet tona publike për këtë nisëm. Ju do takim javën e ardhshme. Mirupafshim.